Televizori lë shëj gjonë se a pëshet gjysa e ditës së bo. Për të belon se u prejsh diqka televizori se kështë të këshur Bruce Lee-n? Po, prishet televizori i djeget loma se pa e shup dit as natë, qysh nuk prishet? Ku nuk ka dhe të vejta jela? Ke qa mos pëse s'mos po bënë? He, dëri që Bruce Lee-n ta hon. Qu hajde qa po të thëmë se sytë ti që rënë ky. Qu djelja? Qu mosëm shte me hi atje mrena më ta shuka televizor krejt? O ti djoll, po ti një me jetra nuk krejt. Uaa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 
Faccio tutte chi ha? Cu per neve, morenieri, ci chi tvoje tigi. Cadal per gruot scoieta vestu cucot. Ciao bon, forse met mi cita la ile. Po ci sbrenieri m scoieta vestu cucot. Po ciove blete at televisor. E ai diol giudite ne lume mrena nod, ma ad dreci bruslie. O ca lui t'cret. Vec tu piscot ma zise a taubo. Më zvet për neve. A jetu e po gjysa e ditës, gjoja mshel, a i mshel nod. A i të bregruesin që të fillim dhe të hjek Marokun dhe të këshyrë shka të dorën. Ma mirë dhe të këshyrë shpet vetë, se të notën shkoj kene përkojshi tenë sa basarke. Kështu bile këshyrë edhe pake i pohët bajat e lenë vetë. O, pasha, një zëtë keni me ja dijek lomën ati televizori. A ka thonë mjeshtri, i digjet loma pa u shukë kërë. E jo kur s'pe shukëni? Po edhe më dijek pëse apen reshti Allah hila. Po hajtë të të banë qef djali edhe dhe ditë edhe se vallohi pike këm posë qësh me prunë në televizor me në notemi me këshyrë kush ka do. Po... Ti nuk u kujtove një tenten me jaboj me mlu, e ka mlu plohni që aty, e gajle spekije, vjen këtu tatatatat. Po tentenen hasder e kamone, po kur me javnua tentenet që kur se shok një jo televizorin. Aja tentena i vnuat kur shukë e televizori, Allah i le. Jesu po, Allah si e la me. Ti mali qukët.
Allah be kanun dol. Ha që valoj, kushtu ndel nule, për pati ado kryt nuk e lo. Tamam kaka. Po menyn ma holla që. Nuk di, unë më varu. Që u kja, ha? E, ta shti? Ta shti, këdhalë?